ndërruar lëzim. Kur kemi komunikuar bashk, ti kam thënë gjërat edhe privatisht. Dhe të kam thënë, më sqaro, përfundimisht, kush është shkulla për të cilën, zotri, ju i referojni biznesit tuaj? Dhe më ke thënë pikërisht të fjalë, kullës unë i vë emrin që dëshiroj të familjes time. Dhe unë jam hup. Zotri, ti mund t'jesh hup, që nga dhe një familje në fush bulqiz, si që thot Genti, po hup. Po juve keni ndërtuar një biznesin tuaj dhe atje sigurisht vinë turist, qëndrojnë, keni aktivitet hotelerie, keni aktivitet restoranti, po ky nuk është monumenti kulturës dhe ju nuk duhet ngatroni edhe ata që ju vinë dhe ti referohen kullës tuaj si kull monumentale. Jo, kulla monumentale është kulla që kam vërtetimin këtu zotri, të këti zotris që do të telefonoj unë, që është Haxhi Pulja. Haxhi Pulja, si nën kryetari i Bulqizës, ka thënë, dhe nuk e ka thënë larkë, po e ka thënë në 23-shin, në nëntor të 23-shin. Ne sot jemi në korik të 2024-s Haxhi, dhe ke thënë që është kjo banes, kulla e hupit, banesa e sul hupit, si që njife ndryshe në zonë, e kategorisë së parë, monument kulture. Atere, lulëzimi dashur, me qënë se ju keni pretenduar që jeni hup dhe i njifë një historinë, ky varri këtu i vjetër monumental është varri i stërgjyshit tuaj apo i stërgjyshit të Genti Hupit? Tani, këto gjëra, sigurisht që nuk presë që t'i sjaroni ju, do t'i sjarojnë Bulqiza, Bashkia e Bulqizës, e cila në mënyrë flagrante ka lejuar përdorimin e një emri të një monumenti kulture kundrejt një biznesi si kundër është në Bulqiz i Lulzim Hupit, e cila nuk mund të tolerohet. Ju sigurisht i keni dalë publikut shqiptar dhe keni thënë që kulla Hupi jam unë. Jo, zotri, unë kam dalë këtu t'ju them shqiptarve që kulla Hupi nuk është kulla e Lulzim dhe Julian Hupit. Dhe për këtë sërish të ftoj publikisht. Dhe kraste e do ftoj edhe këtë nënkryetarin e Bulqizës, edhe këtë përgjesen e sektorit, zonjën Lulzime Aslani, të cilët para se këta qytetarë të vinë të jeni çobani, jeni ju zotri atje që duhet ndaloni shkeljen e ligjit. Jo t'i thoni këti Gentit që pse në këmbë është ajo kulla akoma? Po ekziston as ekziston. Në qoftë është e vërtet. Jo, po është e vërtet. Unë besoj sepse ka ardhur publikisht. Personalisht. Ashtu. Edhe më kanë thonë ku ke qenë ti? Po. Si po si ku ke qenë ti? Po ajo kulla është vetë ime, o zotri. Po, ashtu zgjove ti. Kulla Hupi, zotri. Kjo apo ja hon. Është vendi çobanit dhe i gjithë shqiptarëve. Po, po si... është monument kulture. Dhe mbi monumentet e kulturës, zotri, dhe ti si familje, do marrësh një leje të posaçme, specifike për të vënë dhe për të hequr dhe një tull nga ajo shtëpi, se nuk e bën dot, zotri, se ajo shtëpia e shqiptarëve.